Mirëmëngjes teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe ju ftoj të ndiqni këtë edicion informativ këtu në BELSH TV. Një histori e padëgjuar për një stalines të viteve të komunizmit do të transmetohet për të gjithë ju e në veçantin për të apasionuarit rreth mjeteve të përpunimit të tokës. Sot do t'ju prezantojmë historinë e traktorit të llojit stalines I cili I ka rezistuar kohës, ndonse nuk është më në funksion në mungesë të disa riparimeve. Gani Solaku nga fshati Greka ndër të tjera na tregoi për BELSH TV se ky mjet pune ka kërkuar një njeri guximtar, pasi në të kundërt puna që ai kërkonte nuk realizohej e plot. Vitet e komunizmit kanë qenë të vështira për të gjithë, por kur bëhej fjalë për punën e krahut, për punimin e tokave, të kodrave, plugimin e tyre dhe me mjetet karakteristik të asaj kohe, jo të gjithë preferojnë të flasin, aq më tepër për njerëz që kanë patur detyra dhe përgjegjësi në këtë aspekt. Përgjatë gjithë rrëfimit të Zotit Gani e shihnim një lloj nostalgjie për vitet e shkuara të punës së tij, pasi ashtu siç e thot dhaj vet, mjeti I punës së tij kërkonte një njeri guximtar, dhe ai ndër vite tashmë ishte kthyer në një të tillë. Prej sa vitesh e ushtroni profesionin tuaj? Qysh nga viti 1990. 73. Qershori 73-shit punoja në fillova punë digën e marinës këtu afër. Aty u provova se kush isha 3 vjeçar në tanke, shofer tangu isha me patente dytë. Edhe isha I zanatçi. U provova, fillova punë. Më vonë me kalimin e kohës më lanë specialist digash. Punë që ishte me specialitet, me milimetr prerjes skarpate digave, dhe ishte 20 traktorë tjerë që banin dhe këto për ndërtimin e digave. Me këtë punë jam marrë nga Prenjas I Librashtit, Gramsh, Gjashvjet, Prenjas, Librasht, Funar, Qarret, Shmil, edhe në zonë e Peqinit të Dumres. Unë kisha një pasion të veçantë. O do të baja punë si që duhe shë barë, me instrument, ose e linja zanatin, nuk e doja. Kjo më ka ba që si njeri, jam I dëgurur, isha I dëgurur, I dëgurur tërë herë në këvëndin popullor, për që për të marë titullin heroj punës, u ndërshu sistemi, u doja. Këtu jam sot, ku jam, 20 e ca vjetë në këtu në gostim, I jetën e kam kalu në kam, duke parasysh rruga që ishte balë, pa ushtru. Ishte natë, ishte ditë, ishte borë, ishte ftohtë, unë dua shanë punë. Cilat janë vështirësitë që keni hasur më shumë? Vështirësitë mia, më shumë kam hasur në Prenjas Librashtit. Dhe më thënë, një pikë të për të rëzikshme, ku merësh ujë qafë thanës, edhe kalon të një fshat ka tjelë për vaditje. Mirë po, aty një këthes, një vend, kishe shkar mali komplet. Punoja në linqë, në tregan, ke linqët private, ndërtoni mi digë. Vindrë dërëjnë në marën, të duash urgjendë atje. Pasi në gazet, kërëgaronomi asaj zone, kishe në zjerë një artikull, jë thërte 15 bulëzire që është njësë nga Elbasane, ka më s'ka rritë të sërte në qafë thanë. Ishe problem. Kjo punë. Edhe, ku shkoj atje, aty pash te për rëzik, po guzimi imi fort. Zbankova është dojja bëna rrugën 3 ditë që dore nga lartë, se kur vajta, aj, kërë agronam pjede, kërë kalam më djebje, tha do për këtë punë, tha. Të shofin, tha, ta inxinjeri. Kur arrita, e nëzora, sheshin poshtë, 15 metra gjërësi. Urdhëro, tha, që kërë agronam, unë jam a I fëmija djepes. Urdhë ku ke punën këtu, nuk foli fare. Aty pash zonë më të keqe. Gjithmonë haja punën më të vështirë të tre rrethave. Po me turne, keni punuar si do mos gjatë natës? Po, ne ishim në për diga, vishë një lamba në dy ante e kororës digës, edhe natë ditë kam qeni palodhë. Isha në punë, natë ditë. Edhe ato të nërmares, më thoshin, që është kë njeri? Kjo mjetë është I margës polake. Erdhën nga shteti shqiptar ka arthë kohët e funit. I margë te pre e përsosur. Kjo buldozer.
kur ka ardhur i ri, ky bulozer harxhonte 50 litra naftë. Me 5 litra naftë, gjithë ditën 8 orë, mund zbankonte 2000 metra kubllara. Mas anaj, me kalimin e kohës, fuqie motorike ra, shkoshim për i parim me kapitale në Shkozet Durrësit, u hapë pomba naftë, çdo janë, filloi. A i ka rezistuar kohës, a është ende funksional sot? Po. Sa kuaj fuqi është? Ky është 100 kuaj fuqi. 100 kuaj fuqi është. Është mjet i përsosur, është praktik, futesh në çdo vend. Por manevratori duhet të ketë guxim. Po që frikasakt lere. A keni nostalgji për vitet e shkuara të punës? Po. Jo për vitet e shkuara, por edhe sot. Me këtë moshë që jam gati të punoj, të jap kontribute, në çdo vend që mund të ketë nevojë. Rritja e gjelave të detit kërkon me të vërtet kohë dhe përkushtim, si në sigurimin e ushqimit, por edhe në kullotin e tyre në natyrë. Ndaj për më tepër detaje, le të ndjekim kronikën e përgatitur. Gjeli i detit është një karakteristikë e darkës së fund vitit në Shqipëri. Ne nuk mund ta mendojmë tryezën pa patur në mes të saj mishin e pjekur të gjelit të detit. Por ky gjel deti deri në festat e fund vitit duhet të rritet nga fermerët dhe sigurisht kërkon një kujdes, si në ushqim ashtu edhe në vaksinim. Të shumë të janë njerëzit që merren me shtrimin dhe me rritjen e tyre, disa në pak krer, e disa të tjerë në tufa të mëdha prej 400 deri në 500 krerësh. Vërtet do të habiteshit nga një numër kaq i madh, por ja që ekziston dhe jeni duke e parë vetë. Të nderuar teleshikues, këto ishin materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshi.